çfarë ndodhi? Kate Middleton ndërpret pushimet familjare. Princesha Wellsit Kate Middleton ndërpreu pushimet e saj familjare për t'i dërguar një mesazh të veçantë Pat Candid. Pat Candid përpara sfidës së saj për të lutuar më shumë se 1000 milje në Antarktidë. Të martën Kate i telefonoi fizioterapistes dhe doktoreshës së ushtrisë britanike për para misionit të saj. 33 vjeçaria synon të bëhet gruaja e parë që do të kaloj Antarktidën pa mbikëqyrje dhe do t'i duhet të duroj temperaturat prej minus 50 gradë Celsius dhe shpejtësin e erës deri në 60 milje në orë, ndërsa jo mban një peshë rreth 120 kg të ngarkuar me kompletin e saj. Dua t'ju tregoj njerëzve në këtë rrugëtim me mua të besojnë se asgjë nuk është e pamundur. Është një privilegj absolut të kesh princeshën e Wellsit si patronazhiste, ka thënë ajo. Kate Middleton dhe princi William kanë munguar në skenën mbretërore, por tashmë po planifikojnë rikthimin e tyre në punë. Javën e kaluar në fakt u zbuluar se William do të kthehet në punë në 1 nëntor kur të marr pjesë në ceremoninë e 10 vjetore Trust Awards në Londër.